U vendi Kosovës me antë një rezolutet të miratuar më 23 korek pas një debatit të në nëzit dhe me kritikat të ashpra nda emisionit e uleksit, i kishtë edhe në djetë djetë afat ko për aportim të jash zakonshëm kryesuesi të kshilit gjyqësor të Kosovës dhe kryesuesit të kshilit prokurial të Kosovës lidhur me aferat në dikimi në qështjet hetimore të zyrtarve të uleksit dhe kishtë të kërkuar nga këto dy kshile marin e kompetencave të organet vendore nga e uleksi po si pas kësaj rezolute, presidentja e vendit Atifete Jajaga ishte obliguar që t'i kërkoj komisionirës së lartë për politikë të jashme të bashkimit e Europian Frederika Mogherinit, inicimin e jetimit institucional për shdo rast të cituar për stafin e uleksit. Tribuna Qeno ka kontaktuar me zyrën për informim të presidencës, por këta të fundit nuk janë përgjigjur interesimit të televizionit, nëse presidentja e vendit ka kërkuar një gjëtë të til nga Frederika Mogherini. Në anën tjetër, Maja Kociancis, zëdhënse e shefës e bashkimit e Europian për politikë të jasht me Frederika Mogherini, ka thënë për tribuna që anëllë për mes postës elektronike se ka një jetim penal në vazhdim të dyshimeve për korupcion. Ajo ka thënë se Mogherini kishtë e përositur një raport nga eksperti i pavaro ligjor, Jean-Paul Jacquet, i cili do të demaskoj të dhënat për deklarimet e kontestuara për korupcion e ulex. Kurse a ishe qoraj berisha i zëdhënse e të Kosovës ka konfirmuar se deri më tani nuk kanë marrë ndo një ftes zyrtare nga kuvendi i Kosovës për të raportuar lidhur me rezolutën e miratuar. Edhe Liri Don Kozmaci Haradina i zëdhën se prokurorit të shtetit ka thënë se askë institucion nuk ka pranuar ftes nga kuvendi për të raportuar në lidhje me rezolutën për Euleksin. Euleksi është misionë në Kosovë që merët me qështjet e krimit të organizuar korupcionit dhe krimet e luftës që konsiderohen shumë të rëndësishme apo të ndjeshme për të përbalun nga gjysori Kosovës.